Ku e një shok mirë se erdhët në Kosova Gaming TV. Unë jam Gafi, kjo është Jusufi. Sot Jusuf, qa kena me lutë? Kena me lutë Outlast Whistleblower. Episodin e sot Jusuf. Pasta. Bravo Jusuf. Po vazhdojmë ta shku. Ku kena me këtu ka pas me napre me shor aji. Ku shukonaj, tash apetat këtu kena me exit via dhe administration block po thot. Duhet me dalë pje administration block ku aji veni isha zetë se di. Ku o këtu? Ka dale. Dhe shtu shokjena ku t'ku aji ku ka pas me napre me shok qërek t'u dora që shok. A ne tek ni se kom i bjena zë që kena me bot. Vëtëm, po vazhdojmë. Ka dale, a e ka komën e thyne e ka i ka i ajo spira në kom. Ajo druni, ajo draca që ka. Tash ku duhet me shkua zvet se kom i den. Ha. Bumiri. You crazy bitch. Ku? Oh! Ngoj! Ik! Su më pëngon këj me nëzi! Hop! Tec mëre! Sa ka dole po heet! Ka me na zonë! Qe ku administration block, e posh e kënej admin... Po këten! Exit kënej s'ka! Tec! Qe anej? Qele dhenë, qele shpej, qele shpej, qele Shok! You could have been run! Shui Shumë ka dole shok, po... I ka i spira në kom. Po ngon, shumë keq i ka i spira në kom, i ka i... Zuvaj, dhe pak magnejnë do shta, qojnë ty. Hajde, po mu në omi tash prap me shku që këni. Prita këqyri, shka... Ju ka thuj se i ka i spira që Come back to me. There you are, darling. Come back to me. Qy, unë e përshkoja ne këtë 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 Qashtu. Ec, mësunalj. Ti mundësh. Dhe tu a ka bumeri. Bumeri, so këtu, bumeri është left for dead. Administration block. Halo për në një ka i shok. Ai po na një shok hala. Shuj. Ai tashi, ai po vota këtu është. Ku është? Se din do sa na del më vonë. Ai ka qelim derën shpejt. Ku i bash vet? Kam qelim prap. Bravo. Ec. Çikne, bravo ju. Se kish të shkuën afë tani, na kishin dhënë. Hajde. Hajde më i fortin vend. Duhet me kçyt ashtu. Kce, bravo. Bravo. Hajde këtu tash. Aaaa, duhet me tali, ashtë me këtë që... Aaaa! E thevi koma, ne. You all want to leave me! A, u bë save të shok. Mu ka sku që këtë pëmja shok. A, pikaj të gjujt, ej, so normal kjo, ej. U brita në shok komën, pritë. Komën, s'pë mujna me pa, se e ka të thyne. Pritë. A, përshë, s'pë mujna me pa. Ska bateri Bateri s'kena hiq. E pëse pozizat? Pëse pozizat? Nuk e di. Opa. Që këtu ku jenë ardzu Knej s'pëshkojmë. As knej s'muna, knej kena një dershok. Po vazhdojmë që knej me shku. Shtua? Kjo dera po ljup qels. Tash ke qelsin ku me find the key to access the my ward. Ku me gjith tash na ke qelsin tu. Ska të ku gjo. Ah, që ti pas ka diqka. Ah, bateri. Mirë, me një bateri u bonëm. Aj? Jo, mama. Jo, lesa, ala puna punën. Di kjo të lefi dysh. Të lefi dysh. Që edhe këtu kena diqka? Ku gjos pas ka këtu shë? Hajt të ndrëm qëtë baterin. Ta është ma shumë drit ka. Po vazhdojmë që këni. Po ma kjojnë. Dera mbjullt. Kjo edhe sa katë besu më po nganë? Që kjo për ljubë qilës.
Tash na ke cilësin kena mu cilë, këne kena mu cilë, kena me gjë. Që edhe këtu një bateri, bravo. Po du me lu në vada vë dërna, në dhe ja frikshme. E, po Jusuf, ti po du shvet me lujtë. Po dhe ti pa ku du shme. Po nëj. Po si ve? Mu po du që këne me këtive. A ku më thonë? A një atë kalëzëm ku duhet me shku? E di unë. A dhe bëjmë sej. Po lypë shok kjo qilësi, kjo dera po lypë qelës. Ta shna këtë qilësin, po dalim që tu jashtë me gjithë. Dhe bëjmë shumë dera të buksa? Jam shovi e se dera e letë, s'pi dhe ndora. Dhe një botare asë përshuj që jashtë? Se kom po e. Po? U me gjithë asha qilësin nga shokë. A, dokumenta. The mail ward. Ku me gjithë atë mail wardin tash? Po dija zë që ka me bo këtu. Po duhet që shtu mu ullë në e kamë shtu. Batari. Batari, batari. Batari? Këne të nga që në shkoj, na? Se o dira më shelë? Qire pare. Qire pare, Jusuf, i ka shumë pare. Pare. I ka 20 cent. Shakibe. A, që nga që? Hajde. E që mërë hypë? Po mund të e ka kumë në rëpëtëme. Shka gjithi do të në hypë? Aaaa! E më gëllë. Ja, së këtu s'kena shka lypim shakë. Vëtëm qëtu që. Nuk u gjithë? Në lusu. Se e kom të. Po më të shme. Jo e që kënej duhet që kënej. Qëtë në? Që e ku rruga kënej. A, gafur, ku ke ma herët? Oha! Më t'ju t'ju? Ha, qëkni. Cë! Bravo! Bravo! Qëtë? Oh! Ta ha kryt me pasullë! Ta kryt me pasullë! Ha! Edhe këtu shoku bo save? Sa njerëz! Oh! Këtu salat pas kanë bo shok. Këtu pas kanë bo salat. Co qilë të? Kume ditë për drita? Duhë të anej, qëre koshin basketbolu? Këtu sala basketbolu qëtë? Sala fiskulturës o këtu? Këtu o sala fiskulturës? Me i luarë dhe në thanë, me shku? Po një e dishka këtu? Unë dhe! Shemu, shemu! Poknon e pi bërde e tu. Poknon e pi bërde e tu ju, tha Jusufi. Opa, o aty u është në qilë. Kube? E tje. Unë e se pot. O, që? Uë! Qilë? Qilë më të të? Ka gëra me shkutash? A, që këtu? Qele dire, qele, qele, qele. Shtyje, shtyje. Shtyje! Je ma i fort! Ma i fort je. Qele, qele, qele. Bravo. Mi ka stilu gëtë në gërë. Shumë e tik ta këna me shku ta shna. Tërë, ka Imrana. Kena me të mërëna, shok! Kena me të mërëna! Puna njek, puna njek, puna... Qikne ka kena ardhë? Qikne ka kena ardhë? Hajde! Hajde! Nazuni!
You crazy bitch, mă bun, șoc. Hai, hai, crazy bitch. Șui, șui, șui. Kakenar, Yusuf. Mate, I'm not hungry. E ca cum un acid ne șoc, e ca cum un acid, pentru toți vom unat cu John Evo. Mă vom da borhi. Șui, ce cu ocilții ta morim. Ce cu ochii afet. Și cam i bădut mum șef. O da-ia, îmi fac grita tu. Cu? Ce tu îmi dai ta. Eu mă refac ce tu aici. Știe, mă re, știe. E mai fort! Bravo! Bravo! Uite, mum șef, a? Uite, tu, tu, păi nici tu, a? Cu bunul. S-a zea, tu. O, povie. Și-a las na șef. Ce cu o? Șui, poșcă la mine. Eți, eți șpi. Bravo. Bravo, s-a gata. Tași ca mești cu un șoc. Că îl tu-i zup ca mești cu un spod din. Ce crezi? Drei, ta tere? Mă snei? Ca să n-a... Ce crezi? Ce crezi că e n-a ori, mă-le? Ce, ce crezi că e n-a ori? Bravo. N-a hine, mă, tu. Bravo, tu că e n-a ori. Șui. Fac, ești ca asta? Și când e erdă? Joc ne-i scanar. A, da, e la bine. Ha. Ce zic, ne-i scanar. Hets, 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 bravo. Da-și ca că n-am ieșcu, a tine că n-am ieșcu? Până niec. Până niec. Ce, ce, ngitu, ngitu, ngitu. Bravo. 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 Ah, crime pasul. Da, crime pasul. E noi. Ia dacă tu șo cu bosev, taș tu cât ter, ha, ce cne. Vazdem. Vazdem ta șcăm ta hopim ce deran. E nam de ia tu. Hai, ce le deran. A da? Ce le deran? Ce le pasul? Ce le deran? Hape deran, ia prac tu e kemi vă cilțin. Edhe e kena hap shok derën. Po! One more. I try and I try. You all betrayed me. Perën buksa. Ai living konop. Ah, kam e vjer shok. Oh. Oh, oh. Pe vjer shok tash. Bun mă n-ai sen? Tu răcu n-a faci. Oooo. Cred s-o lăg ta șoc. Aaa, e mute. O, u put conopi. A, pștoi. U put conopi, pștoi. O, el șo e măr, el șo. Ha, me maus, me maus, pădă, me maus, me maus. Haide, haide, bravo. O, une e mute ato. Eți mă rămân? Mi-am vrut! Ha! E muta! E comut! E că n-a nimic conop! Bravo! E că n-a mut, șoc! Eu că n-a e crut! O, eu că am gul, chiar! Samit, hai, pa, pa! Hai, Samit, așa n-a bă, pa, pa, plas, plas, cot, plas! Dar tu și-a făcut băsaj, n-a pălași doamnă, te caia de era, atât! Plas! Ti me n-a mut nevea, n-a pămusim tu, mai mun! Ești în gitul de nari. Bravo. E cum am dat ta crud de pasuri. Ta crud de pasuri, tu ia nive. Nive, ne vrei. Haide, cu e n-a tăștu. Cne. Adică aia dă-n cicne. Cne. O, fa buxi. Opa. Cu e că n-a fost n-a, tu dera ce sunt cel păder. Haide, tăștu e că n-a cel dera, în șoc, povași dă-n. Hapu susam. Bilu susam.
Hajde ta šok považdajem čak ne, tak čujem ša kamena onda ovdje. Mail ward, čak ne, kjo pasir tu mail ward. Opa. Uj, bre, še mu šta pojde čka. Čka? Jo bez bong tu, čak ovo derak tu je čel ne. Daš? Kužo kjo? Silas? Kniseli. Jermaine Dallas year. Dallas year de brejr. Po kolot diçka shok. Edhe këtu shok u kry diçka, po vazhdojmë hala me lujt. Bashk me juve. Që ku jena shok tu, atje po kolot kisha, shka është ajo. Kish po, mas jo është ajo krytja, atje kish është. Okej. Po vazhdojmë tash tek ne. What the hell is that? Ka muzikë një. Interesant tash që kur përqes dritën po heket kjo. Kur përja si, po del. Ne i sajt po vazhdojmë tek ne shok. Tash tu, apet exit via administration block po thot që. Hala që aty jena. Kjo dera s'po qelët. Policia! Policia! Këta që më kanë mytë mua aty të fundi. A, qëre ky? A, është ka në kapre të i vëzu si kote qishta. O, gjishta që në kapre. Që e kena mytë zonë në këto të lidhje. Që ta shka policia? Po largohon për këty në shok. Hajde, hape derën. A, po, ha? Shuj. Policia pi vron ta shok. Qërë gjysh po njët kalashi, drdhët, drdhët. Hajde pullim që këne i podalim. Ka me na pa shur. Mos po na she. Pse? Qysh pse? A e zombi e shka. Qek tu. Duhet tash me shdryp të posht, a ne me dal. Ku është exiti, pedi unë, po... Këtë rrugën në pedi. Që ku jemi këtu? Duhet me shdryp posht shok me dal. Fiksaj, shpijet ku kena hi aty. Shok, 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 Kruje hunën, kur gjo s'ashtë. Kadale, kadale, kadale. Qe këtu ku o kjo dhoma, në fillim që i komarë. O një qipër. Jo, jo. Kur gjo s'o, jo, kur gjo s'o e. Qe këtu në fillim shoku ku marë. Hape derën. Shuj. Hajde. Dokumenta ka këtu. Shka ka tjetër? Kur gjo, pi mori dokumenta. Tu o në fillim shok kjo dhoma ka kena hi. O dhe koma ju ka shnosh. Ju pas ka shnosh edhe koma këti po mujna me ngaj. Qek tu në fillim ku jena. Qek atje posht. E ka me shku une atje posht qek ne. Këtu e te epizodi par ku kena arë. Qe. Këne është e. Qek uo. Mr. Park, hold the... Fuck, are you still alive? Let's make a deal. You help me, I'll help you. Okay, help me up, please. Po lyp me ndimu në këto shok. Ndimuja. Momo. Ndimuja. Ka dole. Me ndimua. Hajt ta ndimoj. Me thik. Fuck. Bam, thiri me thik. Ma ka ngull thikën. Oh. Jo, mund me ek. No, kena. Oh. Fantasma, bravo! Bravo, fantasma! Fantasma, ja! Bravo, fantasma, Jusufit! Ta shë dhe neve ka me na ongër. Hajde, kena me mujt me dojt, ta shpiktujt, na ka therë kjo me thik. Kirin e kena ati jashtë, ku e kena lënë fillima, e dish. Po, ti më zonë!
episod de poa. De episod de poa. Ce e așa de... Goi! Bravo! Gjizu e pak, që e këtu kerat e këty dhe ushtrijes? Ushtarve. Ushtarve, na e kena kena ti jashtë në dohët, që fësë nga kanë marë. E shala. A di shala së nga shojnë këta ushtarët, se nga vrojnë mas nejë. Që e këtu të tonë ajo shpisho. Kullam të mirë, dula, jam i lirë! Jam i lirë, papa! Bonjë, tu jam i lirë! Jam i lirë, papa! Goj, goj, jam i... Që ku e kena kjerin? Që ku e kena kjerin? Këtë, vuh, bravo! Në kanë gjerë! Që kjeri, hajde! Bravo! Që pëm kjerë? Bravo, bravo, bravo! Këtë shka? Edhe zi kjerin, shuj! A, të na njek, dikush! Kusho aj? Fantazma! Nik! Qiten, qiten... Po vje! Këtë mëne? Këtë, këtë, këtëja gaz! Këtëja gaz, këtëja, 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 këtëja! Këtë mëne, këtëja? Këtëja, këtëja, qashtu, këtëja shkeni! Gaz, këtëja! You press that button. There's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. You won't be the only target. Anyone you care about. Fantasma. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. Që ose na e prejkim atë butonin upload, jeta jote ka mu kone e përfundune, familia jote s'ka me egzistu. Dhe me thonë, kamerën që a i ka pas këtë që ka gjiru, për do i ka kjo me uploadu dikun me një ven. Edhe kjo pithë, që ose ti ki me prejk upload, ti press left mouse to upload. O, e prejk i upload që. Jeta këtina ka përfundu me tani. Edhe shok, Outlast Whistleblower epizodi 5 ka mbaru këtu. Edhe mo Outlast mo nuk ka deri sa del Outlast 3-shi. Outlast 2-shi ka mbaru bashkë me Outlast Whistleblowerin. E kena mbaru te Kosova Gaming TV. Falënderit shumë që na keni përcjell shok. Ju përshëndesim, Jusufi, une dhe loja ma e mire horror Outlast Whistleblower at Outlast 2-shi. Shka me thonë ma shumë? Shkruni një lojnë koment, komentoni ju aty poshtë. Shkruni, thuni. Qfar loje me lujt tash e mas? A me lujt në një horror që ka të mire që muj mutut shumë une? Në loj ju qfar e të keni qef? Qe, u ka kry? Për kompjuter, për PC, e jo për PlayStation 3, 4 ose Xbox One. Jusufi dhe 20 cent e ti. Që kime vlojme 20 cent? Akullore ka me vlojme, të bo? Nese shok, që ku e kena mbaru edhe Outlast 200, ky gazetari na ka pështu, na kena menu se e kanë vra aty po aj pas ka pështu, apet e pas kanë mjekua, ku me di që ka u pën, e ta shtu, ta shtu pas ka pështu. Shka tha aj, shko përbu fantazma. Fantazma e pështovi këto aj, për e therë me thik, aj shkoj vu me kapi fantazma. Dhe... E këputi për gjys. Qa krap, edhe pati me hongër. Edhe shok që ku audio kinetik, këta reklama e kësaj, etjer. Project manager Paul Andre Reynald, Timi, team manager Sandra Malenfand, etjer, pas ka shumë emna, u konë shumë ljoj e mirë. Të gjë mos harrojnë me bo like, share, comment, subscribe. Që jam i në lojra tjera. Në këtëra 4 vazhdimi misioneve. Edhe në i loj ju qëfar e keni qef. U së mirë. Që jam i në lojra tjera. Që ose ju ka pëlqy, boni like, që se ka pëlqy, boni dislike. Etjer. Në puqë që keni, pimeje e pi Jusuf.